Mirë se vini në Ditari në orës 13, pas pak do të ndiqni. Presidenti Meta këmbgul se zgjedhjet e 30 qershorit janë legjitime. Në një intervistë për Il Giornale, Meta flet edhe për Bild dhe për qëndrimet e tij ndaj George Soros, duke theksuar se duhet të mbrohen interesat kombëtare pa përfunduar në durat e lojtarëve ndërkombëtar privat. Për kryedemokratin Lulzim Basha, qytetarët shqiptar janë më të varfër sepse janë të vjedhur. Sipas Bashës, në këto 6 vjet, miliardë euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama. Amazona vazhdon të digjet e shkatrimi po sundon mbi një komunitet të tërë që fajson politikat e presidentit Bolsonaro. Ndërhyn brenda zonës ku po merret pjesë edhe drama njerëzore për disa javë dhe sjell betejën e zjarfikësve dhe banorëve indigjen. Të nderuar shikues, ju përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë me Ditari në orës 13. Në hapësirë në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione shtesë nga vendi dhe jo vetëm si këto. Ushqimet e pashëndetshme mund të shkaktojnë depresion tek të rinj. Sipas shkencëtarëve në Birmingham të Alabamës, konsumimi i ushqimeve të ambalazhuara apo fast food çon në rritjen e depresionit. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dhënë një intervistë për gazetën italiane Il Giornale ku flet për krizën politike në të cilën ndodhet vendi, duke i cilësuar të paligjshme zgjedhjet e 30 qershorit në vend. Deklaratat e kreut të shtetit në lidhje me influencën e Soros dhe reformës në drejtësi duket se kanë ndërhequr vëmendjen e medias për te Adriatikut, që i quan fjalët e presidentit si ato të një lideri sovranist. Konflikti mes presidentit dhe kryeministrit ka përfunduar në faqet e shtypit italian, nga ku kreu i shtetit i cilëson jo të lishme zgjedhjet e 30 qershorit. Në një intervistë për Il Giornale dhënë nga vila e tij në Gjirinë e Lalzit, Ilir Meta shpjegon se nëse nuk do të kishte shtyrë zgjedhjet, përplasja mes palëve do të kishte qenë e pashmangshme. Zgjedhjet e qershorit nuk kishin as kushtetuese, as të lishme, as legjitime. Vetëm gjykata kushtetuese mund të kontestojë dekretin e presidentit. Fatkeqësisht aktiviteti i saj është pezulluar me vullnet të Ramës. Për të kuptuar parregullsitë, mjafton të mendosh se në 61 bashkitë në të cilat votohej, kanë fituar socialistët, sepse mungonte opozita, njësoj si gjatë regjimit komunist. Gazeta italiane pyeti presidentin edhe në lidhje me përgjimet e publikuara nga Bild. Është e papranueshme që në vitet e shkuara nuk janë bërë hetime të thelluara mbi këtë çështje. Është një nga rastet më të këqija të funksionimit të shtetit të së drejtës. Mbajtja e zgjedhjeve të rregullta është zgjidhja për këtë problem. Duhen gjithashtu masa të forta për të eliminuar problemin e drogës. Fitimet nga narkotrafiku janë shumë më të larta në Shqipëri, në raport me ekonominë tonë, nëse krahasohen me vende më të mëdha si Italia dhe Gjermania. Akuzat e Metës ndaj Soros për kapjen e reformës në drejtësi duket se kanë bërë jehon për te Adriatikut, ku Il Giornale pohon se deklaratat e presidentit ngjajnë si ato të një lideri sovranist. Jemi një vend i vogël dhe duhet të bëjmë kujdes në një epokë globalizimi për të ruajtur vlerat që qëndrojnë në bazën e Shqipërisë, duke nisur nga identiteti ynë. Duhet të tutelojmë interesat tona kombëtare, pa përfunduar në duart e lojtarëve ndërkombëtar privat. Nuk jam një populist, por një realist që kërkon të mbrojë Shqipërinë. Sa i përket integrimit evropian, Meta thekson se progresi deri më sot nuk është inkurajues, ndërsa i quajti të papranueshëm nivelin e lartë të largimit të të rinjve nga vendi. Kreu demokrat Basha zgjodhi që sot akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama të i përshëndrojë në gjendjen ekonomike në të cilën ndodhen aktualisht shqiptarët. Sipas Bashës, qytetarët janë të varfër sepse janë të vjedhur. Në një video të publikuar në Facebook, kreu i opozitës rendit arsyet me të cilat argumenton akuzat e tij. Varfëria, papunësia, mungesa e mundësive vijnë nga grabitja që po i bëhet Shqipërisë nga Edi Rama me një grusht klientësh. Pasurohen të pushtetshmit dhe të pasurit, varfërohen njerëzit e thjeshtë dhe të pambrojtur. Miliardë euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama në këto 6 vjet. Të gjitha kanë përfunduar në xhepat e tij ose janë shpërdoruar për tekat e tij në fisata dhe luks, ndërsa shqiptarët nuk sigurojnë dot bukën e përditshme, citohet ndër të tjera në këtë video të publikuar nga kreu i Partisë Demokratike, zoti Basha.
Nga ana tjetër, drejtorët e prefekturës së Shkodrës i binden urdhrit të kryeministrit Rama, i cili u kërkoi dorëheqjet. Kështu kanë lënë detyrën drejtori i hetimit tatimor të Veriut, Agim Shimaj, i emëruar më pak se 2 muaj më parë nga ministri Anila Denaj. Drejtori i drejtorisë arsimore Kadri Ymeri, drejtori i bujqësisë Mustaf Kraja, drejtori i hidrocentralit të Vaut të Dejës Luan Heta, drejtori i postës në Shkodër Edmond Demini. Ndërkohë, nga ana tjetër, gjithashtu nuk ka dhënë ende një konfirmim për dorëheqjet drejtori i administratës së zonave të mbrojtura Agim Dardha dhe drejtori i shëndetit publik Astrid Beci. Nga ana tjetër, në spitalin e Shkodrës ka dhënë dorëheqjen Ardian Dajti, por nuk është konfirmuar, edhe pse burimet thonë që edhe ai ka firmosur ikjen në zbatim të urdhrit të kryeministrit. Ndaj këtyre dorëheqjeve reagoi Dega e Partisë Demokratike në Shkodër, e cila e cilsoi të paligjshëm urdhrin e kryeministrit dhe nisjen e instalimit të Partisë Shtet. Demokratët akuzuan Ramën se po vendos Partinë Socialiste të Shkodrës në duart e Tomdoshit, por fillimisht po i spastron atij fushën që më pas të përcaktoi drejtorët e ri rajonal. Ndërsa vetë socialistët paralajmërojnë që zhvillimet në Shkodër do të shkaktojnë një efekt domino. Restrukturime rrënjësore do të ketë edhe në deg të tjera të Partisë Socialiste, duke sjellë me vete shkarkime në radhët e drejtorëve të qarqeve ku rezultati nuk ka qenë ai i dëshiruari. Ristrukturimi rrënjësor i PS-s në Shkodër do të jetë vetëm fillimi. Shembulli do të ndiqet edhe në degët e tjera në mbarvendin, ku rezultati i zgjedhjeve mund të mos ketë qenë ai i dëshiruari. Deputeti i Shkodrës Luana Rusha po unë për aty sinen se kryeqendra Veriut nuk është e vetmja dele e zezë e PS-s. Ashtu siç u deklarua edhe të mërkurën pas mbledhjes, Partia Socialiste analizon në çdo qark rezultatin e zgjedhjeve. Edhe qarku i Shkodrës po bën analizën në strukturat e PS-s për të parë rezultatin. E njëjta gjë do të aplikohet edhe në qarqe të tjera. Për sa i përket kandidaturave, ato janë konsultuar me Partinë Socialiste të Shkodrës më herët, nuk janë imponuar. Deklarata e deputetit të Shkodrës është në të njëjtën linjë me atë të sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste pas mbledhjes së kryesisë. Fakt ringritja dhe rigjenerimi është një proces që për shkak të edhe të zgjedhjeve do të zhvillohet në të gjitha bashkitë, por një fokus veçantë në Shkodër, po të kemi parasysh që në vlerësimin tonë, në rezultatet politike tonat, në disa palë zgjedhje nuk kanë qenë ato të dëshiruarat për partinë më të madhe të gjithë shqiptarëve. Por për ish drejtuesin politik të qarkut Shkodër, ish ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, nuk mjafton thjesht zëvendësimi i njerëzve, por një reformim i thellë politik i brendshëm. Reform politike brenda familjeve politike, reform politike që të sjell një kulturë tre politike, një sistem tri llogaridhënies. Në pritje të dorëheqjeve nga Shkodra, 10 drejtorë rajonal të tjerë në mbarvendin janë ende të paqartë mbi fatin e tyre. Organizata botërore e shëndetësisë paralajmëron se fruthi është rikthyer në Shqipëri dhe 3 vende të tjera europiane, të cilat konsideroheshin të pastra nga kjo sëmundje. Pavarësisht mbulimit të lartë me vaksina, vendi ynë, Greqia, Republika Çeke dhe Britania e kanë humbur tashmë statusin e çrënjosjes së fruthit. Fruthi është rikthyer në Shqipëri dhe 3 shtete të tjera europiane që konsideroheshin të pastra nga sëmundja. Alarmi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, sipas të cilës sëmundja nuk konsiderohet më e çrënjosur në vendin tonë, Republikën Çeke, Greqi dhe Britaninë e Madhe. Po përpiqemi t'ju komunikojmë juve dhe botës se po bëjmë hapa prapa, jemi në shinën e gabuar. Shtetet deklarohen si të pastra nga sëmundja kur nuk ka transmetim endemik për 12 muaj në një zonë të caktuar gjeografike. Përfaqësuesja OBSH-s tha se të 4 vendet europiane që kanë humbur statusin e çrënjosjes së fruthit, kanë një mbulim ekstremisht të lartë me vaksina. Kjo është këmbana e alarmit që po bie në botë. Të jesh në gjendje të kesh mbulim të lartë me vaksina nuk mjafton. Duhet të arrihet në çdo komunitet dhe në çdo familje për secilin fëmijë. Ekspertët e shëndetësisë thonë se gënjeshtrat apo keq informimet për vaksinën e fruthit kanë lejuar përhapjen e sëmundjes. Ata u kërkojnë rrjeteve sociale dhe liderëve politik të ofrojnë informacione të sakta dhe shkencërisht të besueshme. Fruthi, i cili mund të parandalohet përmes 2 dozave të vaksinës MMR, është sëmundje ngjitse dhe potencialisht fatale, shkakton koll, skuqje dhe temperaturë. Sipas të dhënave të OBSH-s, në të gjitha vendet e botës ka një rritje të rasteve me fruth përveç Amerikave. Rreth 365.000 raste janë raportuar në rang global përgjatë këtij viti, 3 herë më shumë se sa në gjysmën e parë të 2018-s.
Të nderuar shikues, me ne në studion e Ditarit, në këtë transmetim të drejt për drejt, tashmë është bashkuar ish deputetja e Partisë Demokratike, zonja Albana Vokshi. Mirdita dhe mirë se vini. Mirdita, faleminderit për ftesën. Zonja Vokshi, me dosjet Pjetri e Kajmakut, duket si ja keni lehtësuar punën drejtësisë. Me çfarë po merret aktualisht Partia Demokratike, me emra të tjerë? Në fakt, Pjetri, Kajmaku apo të tjerët që janë në listë, në radhën e kriminalëve me cilët Edi Rama ka vendosur që të marrë pushtet dhe të mbajë pushtet, Partia Demokratike thjesht po vijon kauzën për dekriminalizimin e politikës, dekriminalizimin e parlamentit, të qeverisë, të administratës, sigurisht të ekonomisë, pasi janë me miliona, qindra miliona euro të krimit dhe të drogës të hedhura tashmë në ekonomik duke shkatëruar sektorët kryesor të ekonomisë dhe sigurisht kauza më e madhe është dekriminalizimi i votës. Pra, vot të lirë e të ndershme për çdo qytetar shqiptar. Ashtu sikurse Partia Demokratike ka vijuar aksionin opozitar në muajt e shkuar, ashtu do të vijojë dhe aksioni opozitar duke nisur nga ditët e para të shtatorit, pra protesta, edhe më të mëdha se ato që janë bërë, ka një stin protestash, më të mëdha se ato që janë bërë në muajt e shkuar. Sigurisht do vijojë denoncimi i kriminalitetit, të organizatës kriminale që mban emrin Edi Rama, denoncimi i korrupsionit, për të vijuar mëtej edhe për atë çka kryetari i Partisë Demokratike kanë lançuar, edhe disa vetëm pak ditë më parë me publikimin, diskutimin, konsultimin e platformës së Partisë Demokratike. Te platforma duam të ndalojmë, duke parë denoncimet, vrullin e punës të filtrave të cilet i keni kaluar në këto javë dhe muaj dhe i keni prezantuar dhe për opinionin, duke se tashmë të gjitha do të duhet të përkthehen në platforma si alternativë që mund t'i ofroni nesër për njerëzit. Po punohet në këtë drejtim? Nuk ka ndalur puna në këtë drejtim. Neve kemi lançuar edhe në muajt e kaluar shtyllat kryesore në disa prej sektorëve. Nëse mbani mend, shtyllat kryesore për arsimin e lartë, shtyllat kryesore të fokusit Partisë Demokratike kur ajo ku të jetë në pushtet për arsimin, për shëndetësinë, për ekonominë, sigurisht do jetë një platformë më përgjithësuese, më integruese për Shqipërinë si gjithë Evropa. Kjo është një platformë e cila sikurse edhe është bërë e ditur do diskutohet, do konsultohet me të gjitha palët e interesit, pra aktorët kryesor do të kenë zërin e tyre, ndikimin e tyre në përfundimin e kësaj platforme, e përsëris pa lënë më njanë denoncimet për organizatën kriminale të krijuar tashmë shtetërore të Edi Ramës, 2 tashmë janë denoncuar nga Partia Demokratike, por ka edhe të tjerë të emëruar të Edi Ramës në bashki të tjera, në votimet të emëruara në bashkit pas votimeve moniste të 30 qershorit, të vendosur deri në fund për dekriminalizimin e votës. Edi Rama duhet një orë e më parë të largohet. Kjo është emergjencë kombëtare, pra largimi i personit i cili e ka krijuar tashmë këtë organizatë kriminale, evidentuar dhe bërë qartë për gjithë publikun edhe nga përgjimet e Bild, e cila e ka zbërthyer pothuajse në detaje se si funksiononte kjo skemë kriminale për Durrësin, për Shijakun, për Dibrën. Juve përmendët pak më parë që neve ja bëjmë punën më të lehtë drejtësisë. Në fakt,
Sepse po bëni një punë sekondare që në parim nuk është e një opozite, kudo qoftë ajo. Absolutisht, opozita mund të bëjë denoncimin, po pjesën tjetër pastaj gjetjen e dokumentacionit, krahasimin e fotografive, marrjen e dokumentave nga partnerët, nga institucionet partnere të vendeve të Bashkimit Evropian apo dhe vendeve të rajonit, nuk është punë e opozitës. Megjithatë, ne kemi bërë për të dëshmuar para opinionit publik, para gjithë shqiptarëve, se si Edi Rama ka vendosur të mbaj pushtet nëpërmjet kriminalëve. Pse i duhen kriminalët Edi Ramës? Pse nuk i duhen njerëzit profesionist, njerëzit e ndershëm, njerëzit me eksperiencë? Nuk i duhen sepse me këta nuk qeveris dot ashtu siç Edi Rama do. Kemi denoncuar vetëm para pak ditës se si Edi Rama edhe gjatë kohës së fushatës elektorale vazhdonte i jepte miliona euro Agim Kajmakut apo Jorgo Totos. I jepte gjatë fushatës elektorale, mendoni pak, i jepen para publike një kandidati i cili është emëruar nga Edi Rama për një nga 61 bashkit. Verifikimet të cilat i ka kryer Partia Demokratike dhe po më thoni që filtrat vijojnë edhe për anëtarë të tjerë, ndoshta edhe për kryebashkiak të tjerë. Sigurisht do ketë emra të tjerë. Ka emra të tjerë. Edi Rama është në dieni, po ai po i mbron, nuk i lëshon, sepse me ta merr pushtet, me këta kriminal merr pushtet, mban pushtet, ndan parat. Kjo është formula Por e Edi ndërkohë Ramës. qytetarët shqiptarë, njerëzit janë aty. I shohin denoncimet, ndoshta i marrin dhe në cilësinë e provave të besueshme, ndonse për fatin e keq të tyre disa prej tyre janë provuar. A besoni se kanë arritur të binden njerëzit dhe a do t'ju bashkohen në rikthimin tuaj në protesta në rrugë? Unë nuk besoj që ka shqiptar që tashmë nuk është i vetëdijshëm për mënyrën se si po keq qeveris Edi Rama. Unë nuk besoj që ka qoftë edhe një shqiptar që të mos e di skemën e korruptuar, kriminale, të ngritur nga Edi Rama për vjedhjen e zgjedhjeve me anë të krimit, të trafikut dhe të drogës dhe për mbajtjen e karrikës së tij të pushtetit. Fakti që sheshet pas thirrjes së bërë nga opozite janë mbushur dhe të gjitha protestat kanë ardhur duke u rritur, ka qenë me qindra mijëra qytetarë të cilët i janë bashkuar opozitës në protesta dhe sigurisht edhe mijëra të tjerë do t'i bashkohen akoma më shumë, por votimet e 30 qershorit, unë mund them që ishin edhe prova më e madhe për të treguar që Edi Rama tashmë është i refuzuar nga 85%, madje më shumë se 85% e votuesve në Republikën e Shqipërisë. Pse them më shumë se 85%? Sepse edhe ai 15% që ka shkuar të votoj, pjesa më e madhe e tij ka qenë pjesë e administratës publike, të detyruar, të presionuar për të shkuar dhe për të votuar. Në datë 30 qershor. A keni një datë për protestën? Kauza e Partisë Demokratike për dekriminalizimin, për çlirimin e ekonomisë nga vargojnët në të cilët e ka futur tashmë Edi Rama, për dekriminalizimin e qeverisë, që një qeveri shqiptare të mos bëhet palë me oligarkët e të punoj për të mos bëhet palë me krimin e të punoj për krimin dhe me krimin, por të punoj për qytetarët shqiptarë. Kjo është kauza e Partisë Demokratike, e cila do të kryhet nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe zgjedhjeve të ndershme. Pra, objektivi i Partisë Demokratike dhe i opozitës së bashkuar është që 85% e refuzimit të Edi Ramës, të votimeve moniste, të kalimit të Shqipërisë në diktaturë, atëherë çfarë na mbetet neve për të bërë? Për ta shndërruar këtë 85% në alternativë ndryshimi, për ta shndërruar në një alternativë për Shqipërinë si gjithë Evropa. Dhe në këtë drejtim, denoncimet, protestat dhe platforma janë mënyrat se si Partia Demokratike do arrijë edhe në synimin final 85% që refuzimi të kthehet në 85% të alternativës të Shqipërisë për gjithë Evropa. Çdo gjë që mund të bëjë Edi Rama, qoftë mbrojtja e Agim Kajmakut, ashtu siç bëri dhe me Valdrin Pjetrin, se cilin mos fundi e lëshoi, sepse do më shumë veten e tij, karriken e tij, se sa Valdrinin apo Valdrinët apo Kajmakun. Po vazhdon të mbrojë edhe i quajtën përgjegjësi personale, besoj ju i dëgjuat. Si mund të jetë përgjegjësi personale, kur çdo kush që përzgjidhet nga Edi Rama e ka një lidhje me trafikantët dhe me kriminalët?
mund ndodhi një herë, por nuk mund ndodhi rëndom. A e dini ju që ka më shumë se 300 persona nga administrata publike, dhe po flas për drejtorë dhe për zyrtarë të nivelit lartë të administratës publike, politikan, deputet, ministra, zyrtarë të lartë për atë administratës publike, mbi 300 prej tyre kanë lidhje, kanë precedent penal dhe janë subjekt të ligjit të dekriminalizimit. A është kjo rasti? A mund tjetë kjo përgjegjësi personale? Asnjëherë nuk mund tjetë përgjegjësi personale. Pse nuk i ka ndodhur Partisë Demokratike, qoftë në një rast të vetëm? Ama kur ishte rasti i Kërcyrës, kur u evidentua që kandidati i Kërcyrës mund të kishte dhe ishte me urdhër të zotit Basha, kandidati i Kërcyrës u dërhoq menjëherë. Pse Edi Rama vazhdon të mbrojë kajmakun? Të gjitha manovrat e Edi Ramës mund të avonojnë drejtësinë, por drejtësia sigurisht do të vihet. Do të vihet sepse janë qytetarë shqiptarë, është populli i cili do të çlirohet nga vargojt e krimit dhe të keqeverisjes së Edi Ramës. Nuk më thatë nëse keni një datë për protestat? Atëherë, datat e protestave apo kalendari i aksionit opozitar, sepse mund të ketë protesta, mund të ketë aksione të ndryshme të mosbindjes civile, do të vendoset pas sigurisht pas mbledhjes së forumeve të larta të Partisë Demokratike. Dhe një gjë doja të shtoja në lidhje me rastin e Shkodrës. Unë dua në faktu edhe në emrin tim, edhe në emrin e Partisë Demokratike, të denoncoj Edi Ramën për shfrytëzimin që po i bën administratës publike. Një administratë profesioniste e pavarur, jo politike, është një nga kushtet për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Është kushti i parë në fakt për hapjen e negociatave. Me atë çka Edi Rama po bën për të mbuluar rastin Pjetri në Shkodër, Edi Rama po i çon sinjal të gjitha institucioneve të Bashkimit Evropian që ai nuk pyet as për fondet e Bashkimit Evropian që janë hedhur për një administratë profesionale dhe apolitike, nuk pyet as për hapjen e negociatave. Përkundrazi, Edi Rama nuk e do hapjen e negociatave. Por ama ky kriter nuk përmbushet vetëm me qarkun e Shkodrës. Jo vetëm me qarkun e Shkodrës, sepse ato 33 drejtorë që i ka emëruar para disa vitesh, nuk janë emëruar aty duke ndjekur procedurat e ligjit për nëpunësi civil, janë emëruar sepse ka dashur Ditmiri, Senida, apo Toma, apo kryetari i Partisë Socialiste dhe po shkarkohen jo duke ndjekur procedurat e ligjit për statusin e nëmpunësit civil. Dhe denoncimi tjetër që dua të bëj është shfrytëzimi që Edi Rama po i bën grave. Është e turpshme ajo çka Edi Rama po bën në Shkodër, duke thënë që do shkarkohen 33 drejtorët rajonal. Propozimi për drejtorët femra. Dhe këtë e bën është thjesht një farsë e Edi Ramës. Sepse thot, unë do t'i shkarkoj këta drejtorë, pse shkarkohen drejtorët? Kush është baza? Pse po i shkarkon 33 drejtorë? Apo sepse nuk quan votues mjaftueshëm në 30 qershor? Se thoni se ky është motivacioni, nuk janë rezultatet e munguara siç pretendon Partia Socialiste? Ku janë? Ka një procedurë që duhet ndjekur. Është një ligj, por ligji as nuk respektohet në qeverinë e Edi Ramës dhe sigurisht as nuk zbatohet. Në rastin konkret, nëse iqen 33 dhe me urdhër të Edi Ramës do sjellej disa elisa të tjera në Shkodër, sepse e sigurt në këto kushte duke mos ndjekur procedurët nuk do zgjidhet më e mira, më profesionistja, më e mirë arsimuara, më e mirë edukuara. Jo, do zgjidhen ato që do emëroj Edi Rama në krye të drejtorive të ndryshme rajonale të Shkodrës. Pra, është një model që ai e ka në qeveri të gjitha ministret. Më thoni ju mua, cila nga ministret gra është përzgjedhur nga Edi Rama për shkak të kaluarës së shkëlqyer profesionale, asnjëra prej tyre. Dhe sigurisht në maj është Elisa Spiropali, e cila e çoi doganën në falimentim, vodhi sa mundi ajo vetë dhe familjarët e saj, dhe është ky modeli që ai po përcjell tashmë edhe në Shkodër. Në mos përsivinë e tyre profesionale, pse janë aty këto zonja? Zonja Bokshi, ato janë thjesht, ato janë thjesht për propagandë numrash të Edi Ramës. Edi Rama bën propagandë numrash për thënë që unë i vlerësoj dhe i respektoj gratë. Po ama, çfarë ka mbas kësaj? Kush është statusi i grave shqiptare?
në Shqipëri? A kanë ata mundësi arsimime? A kanë ata mundësi që të ushqejnë familjet e tyre? A kanë ato mundësi punësimi? Jo, ju kujtoj që vetëm vitin e kaluar ka larguar 70.000 familje nga ndihma ekonomike midis tyre, mijëra gra kryefamiljare që sot nuk mundet të ushqejnë fëmijët e tyre. Po a e mbani mend rastin e Elezhës? Për ju është një fasadë qeverisje, siç i keni quajtur ju shpesh. Fasad, numra, propagandë, numrash, por dhe shfrytëzim i imazhit të grave në Shqipëri. Edi Rama duhet denoncuar për këtë shfrytëzim që i bën grave në Shqipëri, sepse i keq trajton. Gratë sot kanë statusin më të ulët në Shqipëri dhe nga ana tjetër bën sikur vendos emëron gra ministre apo deputete apo drejtoresha, duke mos i përkthyer këto numra në politika integruese të grave në shoqëri, apo që do t'i japin një status më të mirë grave në Shqipëri. Dhe për fund, çfarë do duhet të ndodhë me 13 tetorin e presidentit? Qëndrimi që ka zyrtari i Partisë Demokratike është shumë i qartë. 13 tetori është vetëm një datë e lishme për zgjedhjet e pushtetit vendor. Nëse krijohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme, në fakt nuk ka asnjë rëndësi data. Ju një kusht prioritar keni, largimin e kryeministrit. Zgjedhje, largimi i kryeministrit, qeveri tranzitore e cila do të krijojë kushte për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Por personi i cili e ka shndërruar qeverinë në një organizatë kriminale nuk mundet që të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. E pati rastin me 30 qershor. Zgjedhjet me Parti Socialiste dhe në 30 qershor ai nuk mundi të largonte, kur i bëri me emërim nuk mundi të largonte kriminalët. Kjo është edhe kauza e Partisë Demokratike tani. Është të denoncojë që Edi Rama nuk mund të bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra në fund të fundit, edhe nëse të gjitha sondazhet e fundit kombëtare dhe ndërkombëtare tregojnë që opozita tani është majorancë qeverisëse, është majorancë absolute. Kjo është arsyeja që Edi Rama nuk do zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo është arsyeja që ai nuk po ikën për të krijuar, majorancë numrash. Majorancë numrash, sepse sondazhet. Çfarë janë sondazhet? Zonja Bokshi. Nuk është morale, po është edhe numra. Dhe pikërisht Edi Rama e di këtë. E di që opozita tani është majorancë absolute. Ndaj dhe nuk do që të largohet, sepse sigurisht është majorancë morale. Por e përkthyer dhe në numra. Sondazhet vërtetojnë që opozita tani është majorancë absolute. Dhe nëse zgjedhjet do bëheshin brenda shtatorit, apo nda 30 tetor, apo brenda tetorit, nuk ka rëndësi data, por nëse do ishin zgjedhje të lira dhe të ndershme, opozita do ishte majorancë qeverisëse. Kjo është arsyeja që Edi Rama po vazhdon të mbrojë kriminalët e tij, që i ka emëruar në krye të bashkive, po vazhdon të mbrojë edhe 300 kriminalët e tjerë, të cilët opozita i ka me emër, me mbiemër, të cilët janë pjesë e parlamentit, ministrive, administratës qeverisëse, për të mbajtur karriken e tij. A jemi të vonuar për të krijuar klimën dhe kushtet që ju kërkoni për 13 tetorin? Asnjëherë nuk është vonë. Nëse ka vullnet politik, mund të krijohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ky vullnet nuk ekziston dhe këtë e dëshmoi dhe dërgimi i dosjes 184, vetëm pak javë para se të krijohet SPAK-u, i cili evidenton krimin elektoral në Dibër, i cili evidenton makinerinë kriminale. Sigurisht që jo, ndaj dhe aksioni opozitar do rifilloj edhe më i vrullshëm se sa ai që ka qenë në muajt e shkuar. Aksioni opozitar, populli shqiptar, protestat, denoncimet, sigurisht do të bëjnë të mundit që Edi Rama të largohet. Pra, drejtësia popullore do vendoset, herët avon. Unë ju falenderoj që ishit sot. Faleminderit juve për ftesën.
Ndërkohë, pak ditë më parë ka finalizuar fushatën Dinjiteti përballë totalitarizmit, e cila ka ndaluar në Lushnjë, Belshe, Tepelen, autoriteti i dosjeve me mesazhe të dhëna përmes ekspozitave fotografike arkivore në fshatrat e të internuarve. Stafi A2CNN sjell një fragment të kësaj fushate nga kampi i Tepelenës, ku zbarkoi ekipi ynë, ndërsa në tërësi për këtë fushat na flet vetëm pas pak në studio përfaqësuesi i autoritetit të dosjeve zoti Altin Hoxha. Në vitet 40, Shqipëria, një vend shumë i vogël, kishte ndërtuar shumë kampe, dhe jo vetëm kampe pushimi, por edhe kampe përqëndrimi, aty ku dënoheshin familjarët e të burgosurve politike, atyre që arratisteshin, apo e atyre që dezertonin. Ne kemi udhëtuar në Tepelen për t'ju rrëfyer histori që brenda këtij kampi përqëndrimi jehojnë ende shumë dhimbshëm brenda këtyre mureve. Unë ishem me babgjyshin, me gjithë pla, me gjithë gru, edhe me nanën, edhe me 2 kushërena, me 2 kalamajt vogël. Sa të vegjël ishin? Njëna kishte 5 javë, tjetra kishte 4 muaj. Çfarë ndodhte këtu? Si ushqeheshin? 600 gram buk kishim ditë. Vetëm aq? Po, ndashon, ndashli. Edhe gjella me krema, edhe ujë me vojguri. Ndashpeje, ndashli. Ju keni qenë 10 vjeç atëherë? Po, për 70 vjeç. Sa kohë qëndruat këtu në Tepelen? 5 vjet kam ne ka. Jam shumë e revoltuar. Për vujtjet që kam heka. Edhe më pujtë e asha robët e njerëzit që më në hamë. Të ka kërkuar ndonjëkush falje? Falje pse? Për çfarë? Jo, jam e revoltuar shumë. Motra ime vdishën e tjerë. U futën dhe pa, dhe më thënë park i vola pa gjënë, vujtën me hangër me peji. Kam vdekur shumë fëmijë atëherë? Sa të dosh, kanë vdek 30 për një ditë, u helmohen, 30 fëmijë për një ditë, 300 fëmijë kanë vdek janë hirë këtu në dhe, 300 fëmijë. Kjo është hera e dytë që ti vjen pas kaq vitesh. Hera dytë. Çfarë të sjell këtu në këtë vend? Motra, ma shumë se mos ka dështu këtu, edhe unë ma shumë se unë se ka dështu asë një pasit një. Edhe nuk hishe të më herë, asë një herë, edhe kur të vdes, ma të një dhe ta marë, vujtjen asaj motrë. E ndonë se ky kamp u hap në vitin 1949, pak vite më vonë, qeveria amerikane i dërgoi një raport OKB-s për t'i treguar mënyrën e keqe të trajtimit të fëmijëve në këtë kamp përqendrimi e më së shumti numrin e madh të vdekjeve të tyre. Pikërisht 5 vite më vonë, ky kamp përqendrimi u mbyll nga autoritetet shqiptare. Dinjiteti përballë totalitarizmi. Zoti Hoxha, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën dhe për hapësirën e vazhdueshme që i krijoni aktiviteteve të autoritetit për informim. Faleminderit që jeni këtu. Impresionin e parë na e bën titulli që keni vendosur kësaj fushate. Pse ky vendim dhe ku konsistonte fushata e këtij gushti? Atëherë, muaj gusht, megjithse një muaj i nxehtë dhe muaj pushimesh, përkon me 2 data të rëndësishme për sa i përket kujtesës së viktimave. Data 23 gusht është dita e kujtesës, dita ndërkombëtare e kujtesës së viktimave nga regjimet totalitare, dhe data 30 gusht është data e kujtesës së të zhdukurve me forcë. Edhe kjo një ditë ndërkombëtare. Pikërisht bazuar në këto 2 data, autoriteti miratoi një kalendar aktivitetesh përkujtimore që nisën në datën 18 gusht në qytetin e Lushnjës, në datën 21 gusht në qytetin e Belçit dhe në datën 23 gusht në Tepelen, në ish-kampin famkeq të Tepelenës, dhe kulmoi sot në datën 30 në një aktivitet në presidencë, ku presidenti i Republikës me propozim të kryetares së autoritetit dha tituj për meritat veçanta civile
për familjar të familjes Petrela, të cilët prindrit e tyre ishin viktimat e para të ish-kampit të Tepelenës. Për të sjellë në vëmendje aktivitetin e njerëzve të thjeshtë, solidaritetin e tyre për të mbijetuar atyre torturave të zhvilluara gjatë regjimit totalitar. Po, më konkretisht, në datën 18 në qytetin e Lushnjës, i cili është një nga qytetet ku ka numrin më të madh të qendrave të internimit, të ish regjimit komunist. Kjo është arsyeja, besoj pse keni përgjigjur. E kemi organizuar në qytetin e Lushnjës, u organizua një ekspozit me foto të ruajtura nga pjesëtarët që kanë qenë pjesë e internimeve, por edhe të gjetura në arkivat e ish sigurimit, njëkohësisht me foto të vendeve të cilat një ekip i autoritetit i mori gjatë ditëve të sotme, siç janë ruajtur ato ndërtesa, ato vende, dhe organizoi një aktivitet, një ekspozit në kineman Vaçezela të qytetit Lushnjës. Duhet të sjell në vëmendje se me krijimin e autoritetit është kryer një vëmendje institucionale për këtë grup njerëzish, për këto ngjarje që kanë ndodhur në regjimin komunist. Tek target i rëndësishëm, le ta quajmë kështu. Kur jemi tek Belshi, Tepelena dhe Lushnja, ku besoj ju e keni parë edhe nga afër fushatën dhe reagimet, opinioni publik, familjarët të cilët shohin këto ekspozita, këto prova, këto fotografi, çfarë reagimi kanë? Dhe kanë kërkesa më saktë? Sigurisht që kërkesat, ata gjithmonë kërkojnë një vëmendje më të madhe nga autoritetet dhe institucionet shtetërore për vuajtjet që ata kanë kaluar. Dhe kjo është e drejtë, është e ligjshme, është një kërkesë e natyrshme e tyre. Por krijimi i autoritetit, po e ripërsëris, ka ecën pikërisht në këtë drejtim. Autoriteti në bashkëpunim me institucionet e tjera sjell në vëmendje vuajtjet e tyre. Unë nuk mund të lë pa përmendur aktivitetin në qytetin e Lushnjës, ku vetë të zgjedhurit lokal, kryetari i bashkisë apo dhe deputeti i zonës, me ftesë të autoritetit ishin pjesëmarrës në atë aktivitet për të nderuar dhe për të kujtuar dhimbjet e këtyre njerëzve. Nga Tepelena sollëm një fragment edhe ne? Besoj se ndoqët dhe ju? Po, Tepelena në datën 23, cila përkon, siç thash, me ditën ndërkombëtare të viktimave të regjimeve totalitare, është një projekt i nisur tashmë nga autoriteti. Përsëri shkuam në përkujtim të viktimave dhe të dihet më tani, nuk është më e panjohur se çfarë ka ndodhur, aq më tepër dhe materialet tuaja filmike e sollën të qartë një pjesë të asaj çka ka ndodhur në atë kamp, por në datën 23 ajo e veçantë që solli autoriteti me materiale dhe dokumenta arkivore ekspozoi ndoshta për herë të parë fakte dhe dokumenta që tregojnë se çfarë ka ndodhur në atë kohë. Këto dokumenta u ekspozuan në qendrën kulturore të qytetit të Tepelenës dhe ishin shkas që shumë qytetarë të inicionin kërkesa dhe të plotësonin formularët për... Madje kishte edhe dëshmitar që e bën akoma më nostalgjike dhe interesante situatën aty. Pikërisht dëshmit janë baza kryesore e gjithë dëshmit e vetë të mbijetuarve të atyre kampeve, janë baza kryesore e këtyre ditëve përkujtimore. Megjithatë, duhet ta themi se autoriteti i dosjeve në këto ditë dhe në këto javë ka një tjetër angazhim shumë intensiv, atë të vetingut në radhët e policisë. Ku konsiston kontributi juaj në këtë fazë? Është e vërtet, jo vetëm vetingu në polici, por është një nga detyrat dhe nga misionet kryesore të autoritetit, kontrolli i figurave të larta apo i të emruarve në pozicionet të larta, por vetingu i policisë përkon me fillimin e zbatimit të ligjit të vetingut policisë dhe pikërisht në muajin gusht një fluks i madh kërkesash për pozicionet e larta në policinë e shtetit, po verifikohen tek autoriteti lidhur me pjesën e të kaluarës e përfshirjes ose jo të tyre në
veprimtarinë e ish Në sigurimit të çfarë shtetit. faze është puna juaj dhe a ka nivel vështirësie në këtë periudhë? Ka vështirësitë e para vinë për shkak të arkivave të trashëguara, ende nuk është mundur që të modernizohen këto arkiva për shkak të investimeve që kërkojnë, por së dyti edhe të paqartësive ligjore që ka në ligjet e miratuara. Por gjithsesi puna e autoritetit është intensive, janë ngritur grupe pune për të evidentuar gjithë dokumentacionin me qëllim që ajo çfarë do të gjendet të jetë e gjitha e dokumentuar dhe të mos ketë asnjë hapësirë për. A ka një afat, një kohë kur do të duhet të përfundojnë verifikimet për radhët e policisë? Po, në fakt, kërkesat që vinë nga Komisioni i Jashtëm i vettingut kanë afate të shkurtra dhe të ngjeshura kohore, duhet të përfundojnë brenda 15 ditësh, dhe kjo bën që autoritetit të jetë në një presion, mund të them, për të arritur zbatimin e këtyre afateve. Përballohet ky fluks me burimet njerëzore që keni në dispozicion? Tani, të gjitha nxjerrin një pas një vështirësi të punës së autoritetit, por në fakt jemi rreth 50% e strukturës, megjithse na janë vënë në dispozicion një staf prej 10 vetash me kontrata të përkohshme për këtë proces, dhe shpresojmë me rishikimin e ligjit të buxhetit të vihet një staf, të shtohet stafi i autoritetit, por momentalisht ka mungesa të theksuara dhe kjo e rrit vështirësinë për produktin përfundimtar të autoritetit. Zotë Hoxha, mbarësi në punën tuaj dhe faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit për ftesën. Rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera informacione. Në 3 muajt para zgjedhjeve vendore të 30 qershorit, 61 bashkitë e vendit miratuan 310 leje ndërtimi, apo 40 të tilla më shumë se njëjta periudhë e një viti më parë. Ndërkohë, vlera totale e ndërtimeve llogaritet në mbi 121 milion euro. Bumi ndërtimeve ka arritur kulmin gjatë këtij viti me më shumë leje të dhëna për pallate, shtëpi dhe biznese. Sipas Institutit të Statistikave, vetëm në 3 mujorin e 2 të 2019-s, që përkon me periudhën prill-qershor, kur u zhvilluan edhe zgjedhjet vendore, në të gjithë territorin e vendit u dhan 310 leje ndërtimi, me një rritje vjetore prej 15%. Në total, vlera e ndërtimeve llogaritet në 14.8 miliard lek, apo rreth 121 milion euro, nga ku mbi gjysma i takojnë pallateve. Në rritje rezultojnë edhe lejet e reja për hotele dhe ndërtesa tregtare, si dyqane, mapo dhe qendra tregtare. Me 111 leje të miratuara në periudhën prill-qershor, Tirana është qarku ku do të ndërtohet pjesa më e madhe e këtyre ndërtesave, ndjekur nga Durrësi, Elbasani dhe Shkodra që kanë akorduar më shumë leje krahasuar me një vit më parë. Ndërtimet e reja fal taksës së ndikimit në infrastrukturë përbëjnë bazën kryesore të ardhurave të bashkive. Bumi lejeve erdhi gjithashtu në muajt që i paraprin zgjedhjeve lokale dhe në kushtet kur qeveria kishte pezulluar të gjithë tenderat për pushtetin vendor. Të nderuar shikues, ne rikthehemi me informacionet nga arena ndërkombëtare, mbetemi në politikë. Në Brazil, presidenti Jair Bolsonaro po ndërmerr masa për frenimin e zjarreve në Amazon dhe pas kritikave të shumta ndërkombëtare, sidomos pas samitit të G7-s. Ai ndaloi praktikën e pastrimit të terrenit përmes zjarreve e përdorur nga fermerët në zonat rurale. Ndërkohë, prestigjozja CNN hyri brenda Amazonës për të parë nga afër dramën që po merr jetë prej javësh. Muzgu nuk nënkupton çlodhje ndërsa Amazona digjet. Është momenti kur moti freskohet disi për t'i dhënë një shans zjarrfiksëve. Një pjesë e madhe e pyjeve janë kthyer në hi, ndërsa shkatrimi sundon mbi një komunitet të tërë. Tenharim janë një komunitet indigjen i cili pretendon se zotëron ligjërisht gati 1 milion hektar tokë në zonën që për sheku e kanë quajtur si nëna natyrë. Tani janë të shqetësuar se mos mbeten jetim. Brezi i ardhshëm do të ketë një të ardhme të errët, që kur presidenti i ri erdhi në detyrë po ndodhin këto gjëra. Presidenti Jair Bolsonaro është i përkushtuar të sjellë progres në Amazon, siç pretendon, duke nxitur madje kultivimin komercial të zonës për herë të parë. Tenharim nuk duan të jenë pjesë e botës sonë, por bota do tani një pjesë të tyre. Kudo dallohen shenjat e atyre që po shkaktojnë ferrin. Tokë e pastruar për bakti që njerëzit të hanë më shumë mish, dru të prerë dhe shpyllëzim për të mundësuar rritjen e bimëve si soja.
Zjarfikësit që luftojnë flakët janë 3 orë larg me makinë nga fshati më i afërt. Zjarret nuk përfshin vetvetiu bimësinë siç pretendon Bolsonaro. Gati çdo polic apo zjarfikës me të cilin foli CNN tha se shumë prej vatrave janë krijuar në mënyrë të qëllimshme për të pastruar tokën, për kultivim, për të lehtësuar varfërinë apo për t'i bërë të pasurit edhe më të pasur. E megjithatë, këtu nuk ka ujë të mjaftueshëm për të shuar flakët, por thjesht për të parandaluar përhapjen e tyre. Me mjetet më bazike, qëllimi është thjesht të kufizohen dëmet e kësaj krize të rëndë ambientaliste globale. Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndahemi këtu për sot, ju vazhdoni që ndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.